Tre persona kanë mbetur të plagosur pas një sherri me thika në një lokal në zonën e Laprakës. Altin Mergjyshi dyshohet se ka goditur me thik Viktor Rapollarin, vajzën e tij dhe bashkëshortin e saj italian. Ngjarja regjistruar mbrëmjen e SH-s dyshohet se zanafillen e ka te vendimi i shtetasit italian Massimo Sorvillo për të larguar nga puna autorin Altin Mergjyshi. Ai mësohet se ka qenë i punësuar në fabrikën e shtetasit italian, por më pas marrëdhënia e punës është ndërprerë. Konflikti nisi verbalisht brenda lokalit në kryeqytet dhe më pas autori ka goditur me thik tre anëtarët e së njëjtës familje. Me të kryer sulmin, 40 vjeçari është larguar nga vendi i ngjarjes, ndërsa po kërkohet ende nga policia. Gjendja e 64 vjeçarit Rapollari është kritike për shkak se thika e ka prekur në zemër, ndërsa vajza e tij dhe dhëndri janë jashtë rrezikut për jetën.